Rock the Boat me Ali Jari, kthehemi. Bukur, do të flasim tani për çiftin simpatik, në fakt Mozzik dhe Loredana. Për disa muajsh ata të dy janë parë shumë shpesh në shoqërinë e njëri tjetrit, e shkak nuk është bërë vetëm vajza tyre, por edhe profesione, sepse kanë sjellë edhe një këngë të re, në fakt që mban titullin Nëse Don. Por do të kemi mundësi ta dëgjojmë pas pak. Ata kanë realizuar bashkë disa bashkëpunime që janë pritur mjaft mirë nga fansët e tyre. Madje këta të fundit se kanë bërë fjalë se mes dy reperëve të njohur kishte sërish diçka më shumë. Apo thash se janë grindër, po. Po, tu të dalin, në fakt, ja zbulova. E zbulova. Ata mendonin se janë rikthyer bashkë, por një veprim që ka bërë Mozzik së fundmi i ka hedhur poshtë të gjitha këto dyshime blerta. Çfarë ka ndodhur? Ja, e themi tani. Ai nuk e ndjek më këngëtaren Loredana në llogarinë e saj në Instagram. Gjithashtu, edhe Loredana nuk e ndjek më ish partnerin e saj. Edhe pse faqen Mozzik Flavor nuk e ka hequr. Pra ndjek faqen e tij të muzikës, por nuk ndjek profilin e tij në Instagram. Ende nuk dihet se çfarë ka ndodhur në fakt mes të dyve që vendosen të merrnë një vendim të tillë, pasi prej disa kohësh ata dukeshin mjaft mirë në shoqërinë e njëri tjetrit. Tani zyrtarisht nuk është se janë bashkuar ndonjëherë, sepse vetëm një herë dhe pastaj u ndan, por është folur për ribashkim të tyre. Kjo ishte ideja, kështu që ky besoj është lajmi më i trishtueshëm i këtij sezon, sepse ne prisnim lajme të mira, biles biles, pse jo? Edhe ndonjë baby. Çfarë na kishte munguar? Ne kemi dhënë për shumë kjo. Ishte pandemia, vu fëmijët. Iku pandemia. Kemi patur lajme për ditë nga 2-3 baby. Po, e vërtet. Por ja që them edhe një herë, prisnim shumë nga këta të dy, por ja që gjithsesi, paska që në kundërta, jo se nuk i duam njësoj, por... Jo, jo, sigurisht i duam, bile sani kam përshtypjen që janë larguar disi nga njëri tjetrin. Nëse është e vërtet, gjërat bëhen pak edhe më interesante. Kemi parasysh edhe këtë detaj. Strategji, mund të jetë strategji, kështu që ku i dihet. Ku ka zë, nuk është pa gjë, thot populli nga Shkodra. Por nga ana tjetër, ne do të sjellim këngën e dyre më të re, Nëse Don. Është një këngë shumë e transmetuar kudo, në të gjitha radiot, kështu që është momenti për ta dëgjuar edhe këtu në Kënga Juaj.